Përshëndetje të gjithëve. Ky moment është vërtet një moment shumë I rëndësishëm për ndërkombëtarizimin e universiteteve tona dhe pikërisht një gur kilometrik për transformimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës në 2030-ën UBT si boku I Vjenës. Universiteti Bujqësor I Tiranës meritonte në fakt të ishte pioneri në hapjen e këtij kapitulli të ri për gjitha institucionet e arsimit të lartë në Shqipëri. Rreth një muaj më parë, së bashku me kolegen Denaj, së bashku me rektorin, me profesor Hubertin dhe përfaqësues të Universitetit Boku, firmosëm me ministrat e arsimit dhe bujqësisë marrëveshjen kuadër të nisjes së bashkëpunimit për transformimin e Universitetit Bujqësor të Tiranës. Në fakt, dua ta them se për ne si Ministri e Arsimit, por edhe në tërsi, për modelin që ky bashkëpunim përfaqëson, nuk është një partneritet I zakonshëm. Në fakt është një model I ri, I cili ka për qëllim transferimin e dijeve dhe teknologjisë në këtë marrëveshje e cila në fakt është një prej atyre krijesave të lindura 3 vjet më parë me prezencën e kryeministrit Rama në Universitetin Boku të Vjenës dhe me ekipin tonë qeveritar, por mbi të gjitha me forcën e Vullnetit dhe me një vizion të qartë edhe të vetë Universitetit Bujqësor të Tiranës. Tani, cila është formula e suksesit, ose që ne na garanton në fakt që ky partneritet do tjetë I suksesshëm deri në fund të përfundimit të ti. Është, janë dy përbërës, vlerësojmë ne që janë pikërisht suksesi I kësaj formula. Së pari është strategjia e qartë e Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe e dyta është ekspertiza që do të na vi nga Universiteti Boku I Vjenës. Do tjetë një rrugtim 4 vjeçar, jo pak sfidues, e për cilën kërkohet gjithë bashkëpunimi juaj, e unë duat ftoj këtu të gjithë stafin akademik që vetë e kanë përshafuar dhe e kanë mbështetur këtë iniciativë. Është shumë e rëndësishëm që të kemi besim të plot në atë që do të ndodhë në Universitetin Bujqësor të Tiranës, në këtë proces reformimi transformues të këti universiteti. Ndaj duaj që të falenderoj pa dyshim të gjithë ata të cilët janë angazhuar në këtë partneritet, e mbi të gjitha profesor Hubert, një cili do të jetë edhe pika e lidhjes së dy universiteteve në një koordinim efektiv në këto 4 vite. Kemi vendosur të bashkëpunojmë duke bërë bashkë burimet njerëzore edhe ato financiare. Për herë të parë, Qeveria Shqiptare, për mes Ministrisë Arsimit dhe Sportit, vendos një kontribut financiar direkt për këtë program ndërkombëtarizimi, duke angazhuar rreth 2 milion euro në këtë projekt, duke qënë dhe duke patur besimin se do tjetë vërtet një proces I cili jo vetëm do të transformoj programet e studimit, por do t'japi dhe një shtys gjithë aspekteve që lidhen me kërkimin shkencor të Universitetit Bujqësor të Tiranës. Universiteti Bujqësor në vizionin 2030 do të ketë prioritete dhe ky bashkëpunim 6 shtylla kryesore. Së pari, një ofertë të re akademike. Së dyti, ndërkombëtarizimin. Së treti, modernizimin e menaxhimit dhe administrimit të Universitetit Bujqësor të Tiranës, digitalizimin si pjesë të e përbërse horizontale të gjithë programeve të studimit, kërkimin shkencor dhe transferimin e njohurive dhe të teknologjisë. Ajo që çfarë do të realizoj është jo vetëm riorganizimi programeve të ciklit parë, por edhe atyre të ciklit të dytë master dhe doktoraturave, ku parashikohet mbi 30% program mobiliteti I stafit dhe I studentëve, dhe gjithashtu për të gjithë studentët në proces të doktoraturave do të ketë një profesor nga Boku së bashku me profesorin e Universitetit Bujqësor Tiranës në ndjekje pra të doktoraturave. Për të synuar që të kemi një simbioz pra të formimit, bashkëpunimit edhe në aspektin e programeve të ciklit të tretë.
Veprimtaria shkencore gjithashtu do të jetë në fokus të këtij bashkëpunimi, duke synuar që në 2030-ën Universiteti Bujqësor i Tiranës të jetë një qendër rajonale ekselence për kërkimin shkencor. Dhe këtu dua të përmend atë çfarë ne jemi duke bërë sa i përket mbështetjes së kërkimit shkencor. Kemi dyfishuar fondet për programet e infrastrukturës kërkimit shkencor dhe partneriteteve me universitetet prestigjioze për sa i përket kërkimit shkencor dhe pikërisht brenda këtij programi ne synojmë që mbështetja për Universitetin Bujqësor të Tiranës të jetë edhe më e madhe dhe më e shpejtë në këto vite të transformimit. E nga ana tjetër, ligji i ri për shkencën që ne prezantojmë së shpejti dhe në kuvendin e Shqipërisë do të ketë një tjetër hapësirë dhe dimension që do të jepet pikërisht bashkëpunimit të universitetit me Akademinë e Shkencave, me ministrit si pjesë e sektorve e gjithashtu edhe me industrinë e biznesit si pjesë përbërëse e dimensionit të shkencës hapur dhe të kërkimit shkencor ku ne jemi fokusuar dhe do të vijojmë investimin dhe në këtë drejtim. Sigurisht që Ministria e Arsimit dhe Sportit në fokus saj pra programin e ndërkombëtarizimit të arsimit lartë ka edhe zgjerimin e ofertës akademike për universitetet në tërsi dhe mbi gjitha fokusin për hapjen e degëve të universiteteve prestigjioze në vendin tonë për të zgjeruar ofertën akademike, për të rritur interesin e studentëve, për të aplikuar në degë të cilat kërkon sot dhe zhvillimi ekonomik, pa tjetër dhe për të rritur interesin e studentëve tuaj për të studiuar në Shqipëri. Dhe kjo bëhet e mundur jo vetëm në kuadër të programeve të partneritetit dhe të ndërkombëtarizimit për sa i përket programeve dyfisha apo diplomave të përbashkëta, ku ne kemi arritur një numër 30 programe të përbashkëta e diploma dyfishe me universitetet prestigjioze në Europë, ku 7 programet përbashkëta janë gjithashtu edhe të universitetit të bujqësor të Tiranës, por nga ana tjetër dhe me një seri programesh dhe projektesh që ne tashmë jemi duke i finalizuar, sikurse është hapja e Kolegjit të Evropës, kampusi i Tiranës, që hapet për këtë vit akademik programi ciklit master, hapja një gjirokastër e kampusit të Universitetit të Studimeve në Distancë të Spanjës dhe kemi gjithashtu dhe partneritete në zhvillime sipër, sikurse është programi që kemi me Universitetin Teknologjisë së Kompjenjës në Francë, UTC, të cilët kanë shprehur vullnetin për hapjen e kampusit të tyre në Universitetin Politeknik të Tiranës apo hapjen e degës së Universitetit Teknik të Stambollit. Janë gjitha këto punë të cilat jemi duke i çuar përpara, pikërisht në vizionin e dimensionit europian të arsimit lart, i cili po konkretizohet hap pas hapi me këto programe, me këto projekte të cilat po bëhen dhe shëmbulltyr pikërisht e vizionit ton për arsimin 2030. Shumë faleminderit për vëmendjen tuaj dhe uroj suksese.